33 shkolla të qarku të Lezhës janë bërë pjesë një konkursi talentash. Nxënësit e shkollave përballë një jurie profesioniste sollën performancë artistike në këngë valle me motive folklorike. Ne di mbështesim artistët e Lezhës, por do të mbështesim kryesisht fëmijët, të ardhmen, sepse shpresoj që të gjitha hapat që po ndërmarrim, qoftë në shkollën e muzikës apo veprimtarit të tjerë së natyre, do të japim produktin e vet, dhe Lezha do të ketë artistë rinj të vet. E kjo është një nga veprimtarit që e inicion këtë ide. Nxënësit me interpretimet më të mira në fund të konkursit u vlerësuan edhe me çmime.